Mbrëma të dashur të leshikues dhe aku jemi së bashku për këtë rol pas përfundimit pra të finalis të Europianit 2024, ku Spanja tashmë pra ban edhe titullin kampione Europe, duke fituar këtë finale me një rezultat 2-1 kundrejt Anglis. Jam këtu sonte me kolegon tim Gasper Marko. Gasper, mbrëma dhe le themi mirë se u riktheve pra dhe në ditën e fundit të Europianit. Patëm një shkëputje për arsye objektive, sepse ishim pranë skuadrës së Vozdis në transfertin islandeze me Reykjavikun, me Valur, një ndeshje që mund të flasim sonte aty nga fundi, kemi planifikuar diçka për të folur për këtë ndeshje, si dhe për pragneshin e dytë, që luhet në Shkodër me 18 korrik, por do të ndalemi tek emocionet e kësaj superfinale që i përjetuam të gjithë, por një pyetje tjetër, si e kaluat me kolegin tjetër, Marinela Matia? Puna grupit ishte shumë e bukur, shikon nga arditi. Edhe në lidhën e dretëpërdrejtë që patëm me Islandën, pra me këtë emision, dëgjova arditin që tekson të puna në grup. Puna në grup shumë e shkëllqyre, në fakt. Mirë shkoj, ardit? Lonë qitë, edhe ti ki punu krejtë në regullë, se ki posë me në këtë kohë. Që të dhe të rikëthemi të kjo natë që është krejtë veçantë, kemi njësur me 14 qëshorë dhe jemi tashme me 14 korrik një muaj emocionit e Europianit që ja dolim me në fund, edhe me ju, me Marianelin, por më sarojim edhe me Martina Ceresin, kolegin tjetët që ka qenë edhe jo pjesë e këti emisionit, që bashku me të gjithë teknikin, drejtuesit, i kështë drejtore një Jetmir Shpuza, që ka meritën e veçantë për organizimin e këtij emisioni, e naturisht me panelin që dy prej tyre kanë qenë të vazhdueshëm, Ardit Mani dhe Edmond Doçi, ndërkohë që kemi pasur her pas here mysafirë të veçantë, siç kemi edhe sonte, dy të tjerë që më njëherë Ani i prezanton. Sonte këtu me ne është Oltjon Luli, kryetar i Këshillit Bashkiak dhe ish sportist kampion. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Ish atlet kampion me saktë, mund të themi atleti më i shpejtë i Shqipërisë për shumë vite rekordi kombëtar apo përsëri deri një pjesë rekordeve janë dhënë, kanë bërë disa rekorde nga skuadra. Kanë mbetur akoma pa u thënë. Për shkak të vetë organizimit që Federata Europiane dhe Federata Ndërkombëtare i kanë bërë gara të sprintit, gara 200 metra në sallë të mëdha tash nuk zhvillohet më. Dhe ai rekord tash është i patur shumë, sepse ata e kanë bërë nëzë vetë në Afinim në 1998 dhe e nuk zhvillohet më, kështu që për shumë vite do vazhdojnë pra, kemi një rekordmen se rekordi ti nuk do të thëhet më, sepse ka ndryshuar formula dhe kemi kënaqësi, por për postit tjerëve, siç e theksoi edhe Ani, është me një detyrë tjetër fisnike, kryetare Këshillit Bashkiak aty ku merren vendimet e parlamentit të qytetit, dhe për ta mbyllur me Oltjonin është edhe profesori Janit, profesor në gjimnazin Oso Kuka, një detyrë tjetër krahas Këshillit Bashkiak, aty ku Hani ka përfunduar studimet për para pak ditëve si studente e si gjithë. Shumë mirë. Ishte mini me Rudi Vaden, pavarësisht se Rudi ka të ekipit të futbollit dhe në pjesë atletikës, kërin e bashkëpunëtar, gjithashtu me Edmond Doçin, të cilin ne kena një herë maseret në ekipin e Vllaznisë, në neshet e ti, në titull të fitum, si edhe në kolegun të në shkollës. Nuk ke nevojë prezentimin në kërë Jotjoni. Ka hoqi një nga fjesë si hapi, se gjithmonë anë i ka... Kjo është me si që janë pjesë e këti panelit me diskutu, se të janë, kjo është panel profesionistë, që unë jam studentë dhe thanë matë e vështi. Ju jeni një profesionist i vërtetë, sepse atletika është pjesë e rëndësishme e futbollit, gjithë ato frapime të shkurtat, të gjata, të mesme, gjatë lojës janë rezultati i përgatitjes atletike. Po janë pjesë e pandashme e futbollit, kështu që unë do të respektoj gjithmonë mendimet e tyre, do t'i bashkohem diskutimeve, më dhan duke u përfshirë në entuziazëm si soli kampionat. Prezantimin e bëri Jotoni, por të themi të plotësim të vogël për Rudi Vaten, ishtë kapiten e ekipit tonë kombëtar për shumë vite, ka majtë rekordin në ndeshjeve me të shumë dhe në këte kombëtare. Ishtë lidar i Vllaznis, i Dinamos, në disa skuadra në Europë, majtë deri në Kore, trener i Vllaznis, trener edhe në disa skuadra europiane, menager futboli dhe se fundi edhe babaj i një super talenti si që është Roko Vata,
i cili nga kampionati i Skocisë me Celticun, ku ka debutuar me sukses se vetëm 18 vjeçë, tashmë ka kaluar një klub shumë të rëndësishëm në Angli. Urime për këtë të fundit, se të tjerat i kemi lakur vazhdimisht, por urime për Rokon. Knatësi, falendarës për ftesën. Jeta evolon, kështu që Roko ka bërë lëvizje të rëndësishme për karrierën e tij. Dhe jam i sigur që do të shfrytëzoj maksimalisht në mënyrë që Elaj të rritet dhe të integrohet në shkallët më të lartë që shpresojmë të futbollit evropian. Vjojmë para emisionit, është pas këtij prezentimi, ke diçka të veçantë si e përjetove, sepse na ke thënë vazhdimisht, apo e ardhit, na ka thënë vazhdimisht jam tifoz e Spanjës. Por, kur barazoj Anglia, ishim duke ndjekur tek zyra drejtorit, theksoj, unë jam edhe me Anglinë, në fakt kam qenë me Anglinë, u bëra me Spanjë, nuk e mora vesh. Po në fakt, në fillim të emisionit, pak herën e parë për që dola që të drejtoj emision me ty, kam shprehur që jam me Anglinë. Pra duke marrë parasysh edhe lojën që ka bërë Anglia në Europianin tjetër, por pastaj duke shikuar dhe historinë e Anglisë, vendosa që ndryshoj skuadër, përfundova me Spanjë, dhe sot isha pra kush po fitonte Spanja apo Anglia dhe Spanja pra doli dhe fituese. Dhe gati, ishte është kur je me Brazilin, se kur luhet në Europian me se s'din me gejë, kështu që. Por edhe edhe me Brazilin e ka shprehur. Me Brazilin. Gjithsesi, megjithatë është kaloi Anglia dhe Spanja deri në finale, Gjermania na mbeti pak. Edhe ky Europian në këtë moshë që është tani i ka dhënë mundësi që të përzell një skuadër tamam simpatike që e preferon më tepër. Spanjën. Po e mbyllim pra këtu me këtë pjesë, por ndoshta është koha pra që të pyesim pak edhe ftuarit tonë të ri, pra se kush do donin që të ishte në finale apo se me kë pra po bëni le të thojmë tifoz dhe më shumë. Zoti Olti, me kë je tifoz me të vërtetë? Pra pavarësisht pra se në finale ishte Anglia dhe Spanja. Do të pyetje që po ti përgjigjesh për një herë mbyllë diskutimin kundër diskutimin shumë më gjan në momentin kur Shqipnia kualifikou për Europianin. Dhe besoj që emocionet na përfshin e gjithëve. Unë pata fatin që një prej ndeshjeve të kampionatit evropian të Shqipnisë me Kroacinë të ndiqen në stadium. Dhe kam përjetuar emocione, unë kam bërë gara sportive në stadiume nga më të ndryshme, por besoj që këto emocione që përjetova në stadiumin e Hamburgut ishin krejt të veçanta. As më atë për gëzimin që erdhi nga goli i parë që shënoi ekipi kombëtar dhe më ndaj përjetimin e golin e barazimit. Kështu që besoj që gjithë emocionet dhe tifozëku pothuajse u shkarku tek ekipi kombëtar. Në sasi tifoz unë jam tifoz me Holandën dhe ndoshta përtej pritshmërive të mia sepse gjithmonë Holanda na ka dhuruar lojra shumë bukura me lojtarë shumë cilësor. Këtë herë nuk ishte në ato pritshmëri, pavarësisht se si u zhvillu në ndeshjet. Dhe ndeshjen me Anglinë unë e përjetova, por nuk ose përsova atë mërzitjen apo zhgënjimin e ndeshjeve të tjera që Holanda është eliminu. Që gjithë besoj që një kampionat europian që i erdi dhe i përmushi gjithë ato pritshmërit përsa e përket ndeshjeve të zhvillume. Nuk ishte ndeshje të veçanta, por kishte ekip dhe këtë diferencë, unë thëmë që e bani Spanja, në gjithë neshet e zhvillume, sëse ekipet e tjera normal kishin dhe ato pretendimet e tyne, po nuk të regu në këtë nivel që të regojnë Spanja. Dhe besoj që Spanja me merit u shpallë dhe fiktuse e këti Europiani, sëpse vetë loja saj, vetë mënyra entuziasmi i futbolistave, lorat e tyne, pjekuria tyne, e gëshëtume me të rive, normal bani që diferencat ishin kretë të dukshme, qoftë nga ana, përsa për këtë anës teknike dhe taktike, mund të plasin shumë a mirë specialistët, po unë e shiroha qoftë nga ana organizimit, qoftë nga ana sunit e lojës sulmuse, dhe është ma te për një besimi që do të shkoshin deri të këtë trofeo. Spaja kishte një të veçantë, një trajner i cili ka provu, ndonë se i rinë si trajner kombëtares, kishte provu disa trofe në ekipet zinxhirë të Spajës, si duket atë mentalitet fitusit e përcove dhe të ekipi i të rritënë, gjatë që i soli këtë trofe, duke bëtë diferencën dhe me ekipet e tjera. Olë gjithë të kësërë që nuk jam shumë
specialist futbolli për tifoz, por me këtë koment tuaj besoj se e ka përmbledhur jo pak mirë nga ana profesionale. Jo, si një tifoz që shef, unë përcjelli këtë, nësa nga pjesa e diskutimit në anën profesionale, besoj që kolekte mi, shokte mi do të... Është moment e prashme interes të dim se si ka prejtuar këtë Europian një ish kapiteni i kombëtarës si Rudi Vata, i cili në ndërën thonte me pjesëmarrjen e tij, por do të tani si më njerë nga një komenti ditëve të fundit, kur në media Rudi Vata jeni shprehur pak a shumë kini për finalen që një farë para gjykimi apo para shikimi që Anglia do të fitonte për disa arsye ndoshta, mund tjetë dhe ndonjë kombinacion për të rekthyrë Anglinë pas ka shumë vitesh si fituese e Europiane. Po, e kuptoj atë që thuti, po ashtu e kam menuar. Sigurisht që Spanja e meritoj, pra Cezari mori atë që e meritonte. Ishte ekipi ma kompakt, ma i organizu, ma me lvizjet ma të bukra, sigurisht që shkolla spanjole e futbollit për mendimin tim është shkolla më e mirë e futbollit sot në botë, jo vetëm në Evropë. Kështu që është një skuadër që me të vërtetë të kënaq kur e shikon, sepse ka një lloj dinamizmi, një lloj agresiviteti, mënyra se si e kontrollon lojën, mënyra se si e komandojnë lojën, pasat e sigurt, lvizjet natyrale e bëjnë këtë Spanjë shumë skuadrën ma naturale, mund të thajmë, sepse po ta shikosh futbolin për gjithësi, futboli është prish bukuria, nuk është se shikojmë futbol në këte Evropian, nuk kam pas në një knatësi tjerë zakonqme, nuk e na pa në eshe spektakularë, përveç dytëre në esheve nështë që prapë në kërësore të më hanë si interpretu se ka kënë Spanja, ka kalu dy finale para se me arti kjo finale, pra ka kalu dy finalet me Francën, me Gjermaninë edhe me Francën, që kanë kënë kundërshtart ma serios të Evropianit. Në letër u dukte që Spanja është favorite, gjithë njerëzit e menoshin, por unë e menova pak ma thellë, sepse këtu këtë bosh edhe me politikë, se futbolin fund-fundit, unë e menoj që futboli është nërtu prej, është kriju për elitave, edhe atletika, qithë sportet janë kriju për elitave, sepse elitat e kanë kriju sportin me tërhek vëmendjen e njerëzve, mu më lëllë në për stadiume, sigurisht që kanë kriju këto federatat si që është FIFA, UEFA, dhe kanë personat e tyne. Unë menova që këtu dhe të futet edhe në lojë edhe mretnit, sepse mretnit janë të rëndësishme. Ne kena harru kohën e mretnisht, sepse mreti jo një fundit ka kënë mreti zok, po laj ka pas lilje dhe ka nërtu ura zhvillimit dhe ura komunikimit dhe marlanjësh. E unë menova që mund të kthehet një herë, mund të përmyset ajo që nuk e parashikoj njerëzit dhe Anglia mund dalin fitimtare e këti Evropianit. Por nuk ishte e thanë, edhe ma mje që në ollik shtu. Ishte si, pam një finale, Rudi, me etapat nërishme, i pjesë e parë paka shumë e barabartë, por një fillim shumë i vrullshëm i Spanjës, ndërkohë me pas Anglia reagoj, për qëfar ndolli me pjesën e dytë? Unë mendoj... Ndërkohë të Spanja, si në shërë gjithë shka. Unë mendoj që Southgate e kishte bë llogaritë shumë mirë. Pjesën e parë ka bën një ndeshje shumë të mirë Anglia. Flas në aspektin e mbrojtës, nuk i ka lënë hapësinë pothuajse as pak. Si Yamale, si Williams kanë të kontrolluar pothuajse për 45 minutat e para kanë kontrolluar nga Walker e nga Luke Shaw. E vetmja gjë që prishi balancat ishte kur Yamal bënja depërtimin pjesën e dytë dhe Luke Shaw ishte pak me vones, ku la një pas perfekt për Williams dhe Williams e përfunoj dhe më hanë aksionin me një finish tjerë zakonqëm. Aty u prishën balancat, aty mori kontrolin e lojës Spanja, e dominoj lojën, por u këthy me një moment të rëndësishëm Anglia prap me Scott Palmer, i cili lej është një lojtar ofensiv dhe ka një teknik dhe ka një zgjuarësi tjerë zakonqme.
Ne isha mund të shkonte ndoshta edhe në shtesë, por ai gol minutat e fundit ishte vendimtar dhe tamam tamam me atë neshe që pam Spanja meritoi plotësisht fitoren dhe meritoi plotësisht titullin. Sidomos minuta 90 ishte një rast dramatik në portën spanjolle kur Anglia e meritonte barazimin. Sigurisht, po kjo është futboll, kjo është e bukur e futbollit. Po tre herë më radhë shkoi drejt rrjetit. Anglisët janë skuadër e cila lufton deri në minutat e fundit, edhe ka bë golat minutat e fundit. Sigurisht. Në shtesë madje. Me pak fat ajo mund të barazonte ndeshja dhe nuk e dihet se si mund të përfundonte, mund të shkonte edhe në penalti. Por prapë unë mendoj që Spanja e meritoi me ndeshjen që bani, me kampionatin që ka bë, me lojtarët që kanë dispozicion, me cilësinë e lojës, mendoj që mori futbolli mori domohan meritën maksimale. Në fillim të këtij europiani, trajneri anglez u shpreh se në qoftë se nuk e fiton këtë kampionat, ai jep dorëheqjen. Fakt loja e tij pra u kritikua edhe shumë pra gjatë europianit. Si e keni shikuar teknika që ai ka përdorur me skuadrën angleze? Nuk mendoj, ndoshta trajneri është i vetmi person që mendoj që e ka marru si tush rrugtimin e tij me ekipin anglez. E ka provu si futbollist, ka humbë një penalti, ka humbë një evropian për penaltisti, tani ka humbë dy finale. Sigurisht që futbolli matet me rezultate. Anglia është kom shumë i fuqishëm futboll. Futbolli anglez është futbolli më i bukur në botë, sot është futbolli anglez. Edhe futbolli anglez ka pritshmëri tjera, tifozat kanë pritshmëri tjera. Vetëm një botnor është shumë pak për një komb që ka linë futbolli. Sigurisht që Southgate ka ba maksimumin me nërshu disi stilin e lojës të anglezëve, për nuk arriti kur me integru të mahan lojtarë që kishtë në dispozicion, me i këthy e me i ba me lujt një futbol fitus ose një futbol spektakular si që bën Spanja. E vetë mi arsy është sepse unë mendoj që mentaliteti anglez është një mentalitet që nuk e lejon mu ba fitimtar, për vetë faktin se anglez në aspektin e organizimit, në aspektin e seriozitetit, nuk janë maksimalisht profesionista. Ato shumë e kanë dëshirë me ba jetën me parti, kanë qef me gzu shumë, edhe kanë qef me gzu edhe para se të realizohet një objektiv, kurse këto kombe, si që është Gjermania, Spanja, Italia, që kanë fitu ka shumë, janë shumë të përqenërum të kë puna, mas punës, mundohen me shiju pas taj suksese. Kjo është problemi i mali anglezve, sepse dëshira ty në është bira. Edhe kur ti bire në konsideron si ma të rëndësishme se titullin evropian, atëherë lë vetë zanati menojnë që të lenë pa atë sukses, pa atë trofe. Mëndi për që Ani për pyetje dhe Rudivatin për trajnerin, për ndalim të kjo pike, dhe Armando Tungu që ka qenë atë pozicion ku është sonë të Vata, ka komentuar të njëtë një gjërë, për ka që ka shprehur pak në si për mënyrën e drejtimit të këti trajnerin, madje edhe pse është që të fosë ju thejë kur angles, a i thekson të se dëshëroj që të eliminohet Anglia, që të largohet kjo trajner, sepse e ka këthyr prapa e curini kësaj komtare. Po, vete, ne përflasim për ekipe që i kanë traditën në futbol, e normalisht e shdo ekip ka traditën e vetë, dhe përflasim për Anglinë, normalisht për të shohim traditën Anglisë është gjithmonë ka kënë një komtare që ka sulmu shumë, ka riziku, ka lanë hapsinë mrapa, kanë lujtë futbol lirë shumë dhe nuk e kanë pasë atë njën e lojës sigurët. Kurse trajneri Southgate ka lujtë gjithmonë një futbol të sigurët dhe ka lujtë një lojë që në është mënu me marë edhe një rezultatet minimal thjesht me ecë edhe me avancuë edhe normalisht në fakt rezultate përvërsi se nuk ka fitu kampionatin asë botnorin asë evropianin, për rezultatet i ka pas mirë, sepse ka të ba dy finale dhe normalisht nuk janë pak për Anglinë, por normalisht që i mungon aja fitimi edhe loja angleze nuk ka pas
ndoshta shumë lidhje me lojën e Southgate-it. Edhe unë duhet të thamë diqa si me kënë të njerë kumëtarës është normal pak e fështirë, sepse për të shohim lojtarë që ka kumëtarë angleze me ekipit e tyne, për të shohim Foden me ekipin e Manchester City nuk e ta kanë më këthy në herën me sfushën e ti. Që që jeshtë gjithmonë me sfushën e kundështarit të sulmut, njëjtë në gjabë Bellingham, njëjtë në gjabë edhe Kane që jeshtë në Bayern, njënë me ekipe, me super ekipe që kanë superioritet me çdo ekip që lozin. Edhe kjo ndoshta bën një problem për këto ekipe që të rinë mbrapa, pastaj edhe të sulmojnë. Edhe normalisht, unë e thëmë që të njëjtë ndoshta edhe vetë se nga që e ka shpejt dhe vetë i garë fundit edhe du të shofin që du të marrin një tanje sepse grupin e ka shumë mirë dhe ka lojtarë cilësorë. Normalisht janë lojtarë, më thonë, ma me emrin futbolin butënorë. Por, du të thamë diçka që futbol po shofim që është të nëru shumë dhe loja është të bo nështa, e tharë Rudi në fakt nështa pak me dretë, por është bërë që ekipet janë të umunu me zutru topin, ato ekipet që zutrojnë topin nështa dhe janë me efikase, por Spanja përveç se e zutron topin, është edhe shumë ngulmuese dhe ka vertikalizime shumë, është gjithmonë, dhe më thonë, normalisht ti sa do i përqendrum të jesh 90 minuta, ta kesh kundërshtar Spanjën, është shumë e vështirë që mos të nënversosh një moment ose një tjetër që ata gjenë hapsinën e ti të rrezikosh. Kështu që mendoj që në Anglia me Spanjën sot kishin diferenca, ndoshta vetëm thjesht për faktin që Spanja është një skuadër që dënë me fitu topin, dënë me zëtë rrua dhe dënë me qërkullu, por edhe me ba maksimumin, kushtë Anglia për lute disi ma sigurët edhe ma qëtë me më gjithë momentin, edhe nuk është mirë që ndoshta një finale përdhuj se përmendimi të ndoshta s'kishtë asë një rast, edhe rast i golit ishte rast aksion, por gjujte nga jashtë zonit edhe normalisht edhe rasti që ishte të kone. Kështu që për një Angli, përmenimi dhe mja shumë pak, kështu që Spanja ishte dominusa, ashtu që e kena shprejt gjithë, përvërsi se kena pas gjithë edhe aludimet që e bani edhe Rudi, sepse edhe unë e kam shprejt një gjatë tjetë që nështë Anglia këtë vetë mundet me e marë kampinatin, sepse nështë mund lozin shumë gjana, janë gjana që edhe me nohen, por faktikisht, nëllë shumë mirë dhe nëllë që fitej përmenimin të më skuadra që ishte ma në formë dhe jo që lujtë edhe futbol në është ma burë. Pas përfundimit të ndeshës, pra duke se titujt e medjave shprejnë të gjithë, pra të njëtin mendim për Anglinë duke shprejhur. Pas 3 vitesh, Anglia për sëri nuk fitoj, Anglia është mallkuar për fitore. Pra një ndër titoj me të lakuar, le themi, në internet. Është Harry Kane, eh? Është Harry Kane, edhe duhet me doa mos me e pa kuptu ka herë anglesë, sepse me e pa kuptu me e pa venos mos me lujt me Harry Kane, sigurisht që një futbol... Edhe shamoj moj mirë është zëvëndësime që u bonin, mon, dolin në të që jeni të thonë ju, mon, ishte nivel shumë e nëgjële... Që me hikë ma pete që jetë u bërë ty, sepse ti e në regu me arsitimin, por unë e deshte me shpej, sepse fjallin që ato thonë Rudi me pështetë pa. Sepse ti, një ekip ose një drejtim në ekipit që mërë, sepse tu kena kampiona. Edhe në që se ke kampiona, jam su me dalë kampion. Edhe normalisht ti duhet me pas në skuadër edhe duhet me pas njës që jam su, sepse futbolin është përveç e fatë edhe cilësi, pa duhet edhe fatë shumë. Sepse janë, aty do është në limite, sepse janë të shku skuadrat më të mirë, edhe mendoj që nga një herë duhet me e pa dhe fatin, e kjo që thëtë Rudi e shumë e zakë, si disa lojtarë nuk e kanë fatin që me fitu kupa dhe në nërështë duhet me kanë pjesë. Jo vetëm antë, po Harry Kane është lojtarë i malë, ka bë gola, nuk e di, mund këtë bë i kamion me gola, po s'ka fitu, nuk ka fitu, nuk ka kampion, nuk ka kampion Harry Kane, në mëndë ti e pëshëritin e kapitenit, një lojtarë që s'ka fitu asi herë kampionatin anglez, shkojnë Bayern, nuk fitoj asë kampionatin Gjerman. Kështu që sigurisht për mu, ai le ritmin e lojës, edhe ritmin e lojës angleze e ka ullë, sepse anglesë kanë nevoj me lujt me dinamizë, mu fut në koridore, Watkins është tipiki lojtari anglezit cili
i cili normalisht bën është shumë efikas për futbollin e sotë modern, është shumë efikas se Kane. Por se rrit për çmëri kishin për lojtarët e tjerë, qoftë për Bellingham, qoftë për Foden, të cilët nuk arritën më bëjnë diferencën. Sigurisht. Në pjesën e parë, po ta shohim pjesën e parë se si kishte rreshtu trajneri, domthon Foden e kishte lënë me Rodrin një kundër një sepse e kishte ndërtu më tepër në fazën defensive. Edhe problemi ishte në momentet që pavarësisht se ishte 3-4-3, Shaw edhe Walker ishin dy lojtarë që u ktheshtin, domthon Shaw u kthete mbrapa dhe u ktheshin me 4. Por në fazën ndërtuese edhe portieri filloi me ndërtu lojën, sepse u bë pik pasimit mes dy qendrave. Gjë që është shumë e rëndësishme sepse del me po. Jo, nuk ishte problemi te topi gjatë. Jo, ishte edhe në çarkullim topit. Po problemi është sepse me lut kundër një spojet që jo vetëm të markon, por edhe të dublon gjatë markimit, ai në momentet e para sunon me marr topin. Pjesën e parë, pjesën e parë ka qenë një prej lojrave më të mirë që ka bërë Anglia, për mendimin tim. Për unë kanë agresive, është vetë shumë agresive, por ka dhe agresive. Po, më dakor. Pjesa parë ishte pjesa parë që studiu shumë mirë. Me fitore më atë rast më. Pjesa parë, unë jam të thon vetëm nga cilësitë taktike. Pjesa parë ishte studiu me shumë mirë nga trajneri anglez sepse markimet një kundër një dhe nëse e moni mend rastin e markimet një kundër një sepse çarkullimi është 65% në momentin që një kundër një domethënë që pse që lënë me çarkullu topin në kohë në 2/3 të fushës Spanja nai na mësua me pas point to mojt me përqindje shumë të lartë topit por pa rreziku dhe pjesën e parë Spanja nuk të rrezikoi me Anglin gjatë që përcilën dublimet që i ka bë edhe markimet që i ka bërë në 2/3 të fushës, se ka leju kundërshtarin marrë deri te porta. Megjithatë, ok, ma kornet, normalisht, po jo rastet të rrezikshme përveç rastit që mos u gabosha Will jo, që doli në krah djathtë. Edhe i bllokoi krahun e djathtë dhe më mori me ndërhyrje. Pjesa parë ishte pak a shumë rasti më të mirë pa të Foden në pjesë parë për në fundin e ndeshjes me Foden ishte për me kalu 1-0, ishte sigurisht. Normalisht Anglia për atë po lunte. Anglia po lunte që mos më lan hapësina spanjolëve. Një moment me godit, domethënë befasi. Kjo ishte loja angleze për 45 minuta. Pjesa e dytë ishte një gabim i Shaw që ela shumë lirshëm Jamal u bë goli. Po kishte mundësi Spanja me dy fishu, 2-3 raste shumë shpejta. Po, vërtet, vërtet. Dhe në momentin në momentin që bani zëvendësime dhe ndroi u damtua Rodri dhe sikur u fik mes i fush, mos thënë, edhe u liru edhe pak loja në mes fush. Megjithatë, sot për sot po të shohim edhe statistikat e kampionatit. Spanja ka merituar sepse ka qenë më ka bërë lojën më të bukur në kampionat. Opinioni i përgjithshëm në studio ani është që Spanja e ka merituar këtë trofe, por mos harrojmë se pati edhe pak fat tek goli i dytë. Sistemi i VAR ishte ndoshta pak i dyshimt. Nëse Rezia mund na siguroj një foto pikrisht e asaj vije se tek goli i dytë, duket se ka një pozicion ofsajt i Rudi. Nuk mendoj. Sepse ky European ka treguar që me centimetra, me milimetra, me fijen e flokut është anuluar apo dhe një gol. Ai ishte perfekt, aksion perfekt, mendoj që gjitha perfekt, edhe milimetrat bën i fut në llogar në kështu i prishet bukuria e futbollit. Skriptin qosen jo pa gola, janë anuluar apo vënë. Unë për mendimin tim në European nuk është natyrshëm vari. Vari krijon konfuzion, krijon domohon emocion negativ. I prish bukurinë e futbollit, futbolli është me gabu e lansori, me gabu e kryesori. Është tjetër, por për ju ai moment për mua ishte vizje perfekte. Vetë tim me nalçi vari nuk mundet me gabu ose me bëmë hile. Atje, ne po bëjmë një hapje kamerë. Në momentin e parë, ku e din, ti se sa është momenti i parë, sepse goditja e topit, lojtarit, mundesh me marrë edhe prej sa e ka afër të kamë, edhe mundesh me enalti, ose mundet e me pas një shtytje në është 2-3 cm që ti e ke goditë topin, pa për ata 2
3 cm që atë lëviz të opi, ka lëviz dhe lëtoj, ka dalë opse. Në Shërgjia, arrit nga sigroj një foto të tjilë se 4 vërë, mundën me kanë hapsina që pun milimetra është mundën me lëviz, sepse edhe gudite atë opit edhe gjitha janë që mundën, por në mendoj që e ishte aksion perfekt edhe normalisht që është. Aksion ishte perfekt, po në punarëm të këtë diskutimet. Mendoj që edhe opset s'ka kënë se t'ishte opset, mendoj që du t'a kishë në nëmë, që mendoj që ka pas Spanja, ka kënë favorite me arbitra, që po të mendoj për se këthejnë edhe ndeshës me që marim në shumë. Ka pasu disa momente, disa ndeshët që janë dhënë të alloj vendimit. E kanë po që Spanja me lojra që ka zhvillu e fiton Europianin. Pastaj normalisht që kena pas dyshira me fitu Anglia, Gjermania ose dikush tjetër. Por që kena po, ashtu doli, kuptam, sepse është ka kenë shumë e dukshme në është. Edhe kena thonë që Gjermania edhe Franca mundën me rezistu. Ata dy ekipe i ka lejshu që edhe Anglin, përvësisë një finale janë lojtarët më të përqendrume dhe Anglia, normalisht nuk ishte një Angli e me grupeve, ishte normalisht një Angli edhe më të përqendrume, duhet e me marë maksimumin e saj. Por prapë si prapë, është shumë ma poshtë të spone. Prapë, unë rikëthejm të analiza e komenti i Armando Tungu që është një njohë si mirë futbolit anglesë. A i shpeqer ka theksuar që nuk e meriton Anglia të shkoj dherë finale, por ja që shkoj dhe dherë dikullë ishte afer, afer trofeu. Ma që po të regu në kampionat, normalisht që nuk e ka meritu, po në fërshisë edhe një pjesë, një nime e ekipit anglesë ishte edhe fati. Më starojmë, Bellingham minutat fundit që nëj... Në Slovakia. Po, ishte super gol, por ajo e prunit dhe në finale. Qësë si, ekipet e mlaja, doshe po doshe, do të dolin një identitetin e tyne, me të njërë dhe zme qijat që mund të kenë. Por, ardhja trajnjerit, qëndrimi trajnjerit, më atë që diskutaj edhe, nështë e i ka arkuha dhe trajnjerit anglesit për me u shkëput, sepse kjo filozofi lojet, nështë mund të diskutojmë, si kur nuk i përshtatet kombëtarës angleze, me cilësi që kanë lojtarët, dhe me dëshirën që i shofim në kabinatin anglez, kombëtarë është totalisht krejt nërëshe me nërtimin e lojës, është shumë ma vakt, shumë ma vasht, në në mësu me po qarkullimin e topit shumë shpejt, aksione shumë shpejta, intensitet në lojë, gjatë që i për cilën në këtë kabinat Anglija nuk në ka të regu, më të ndërët. Shikot, këta e njerë, në radhë parë është vu sepse është në tregun e managjimit anglez është nërë ma intelektualt, është të që studion ma shumë, është të që i përshtatet ma te për futbolit që luhet për e mra, edhe ky ka nërshu lojen e futbolit anglez. Sigurisht që futboli anglez ka kënë gjithmonë direkt, me krosë, me agresivitet, nuk kanë vu vëmenje shumë lojit smërojtësi, por futboli ka nërshu shumë. Unë mendoj që Anglia ka përvu dhe kapelun për trajnjer. Edhe kapelun nuk trajnjer i malë ka kënë, por nuk arriti me nërshu me ba diferencen. E laj kishte lojtarët niveleve shumë të nalta në dispozicion, por nuk arriti. Nështëta, një trajnjer i shkollë spanyole, si që është... Si Pepe, unë e nga të deshte me shpe, dhe të kisha dosh me e po Pepe Guardiolën me kumëtore në Anglisë. Nështëta, sepse... Ajo është Pepe, me nërë që i shkollë për shtatë Anglisë. Po të thëmë një arsy, sepse ta shpeja dhe ma për para. Dhe me thonë, ti lunë me Foden, e një të gjohë, sa ka? Foden, Harry Kane, Bellingham, Stones, Walker, janë lojtarë që kanë ekipet, me ekipet që lozin, me çdo neshë ata kanë superioritet me ekipet që lozin. Janë gjithmonë në fushën e kundërshtarit, janë gjithmonë në pressing, nuk janë asnjëherë poshtë. Dhe me thonë, me Anglinë ato kanë lojtë gjithmonë poshtë, atë po presim se pa rrezikojmë një kundërshtar. Dhe me thonë, e strategji kretë tjetër. Shu që ata në qëse i ke lojtarët edhe tjetë, përdojmë në Pep Guardiola që lunë, si përden me pas topin gjithmonë zotrim dhe me fitu topin shumë shpet kur e hu, dhe me thonë në shën strategia dhe me ndoj që ata do të këshin bërë ma minë që këtë që i bërë në të ne. Sepse tuk e ushtru tonë vitin një mënyrë tjetër të lujtë një të futbol dhe ti të vesh një kampionat për një muj për me ushtru me lujtë në diçkat në ryshe, me ndoj me ndja se sa do që i përshëndrum do të gëvosh një moment. Përvërsi se këtë dëshirën me e bërë. Pep Guardiola nuk kishte kur pas shansin në lujtë me Harry Kane. Plus që Grealish mu më bënë përshtypje si ka mundësi që Jack Grealish nuk është
në skuadrën. Kinder lojtar ndoshta që. Po dakord, por atë që bën Pep Guardiola din edhe me i menaxhu këto biragjit. Ai din me i menaxhu edhe në regjimin e Pep Guardiolës, këto nuk guxojnë me gabu, sepse ai ka si thush kriteret e tija, po gabove sigurisht që nuk je pjesë asaj, kurse me trajnjer angles e kanë, nuk menoj që trajnjeri angles ka kapacitete për me qu Angline me bo kampione botët ose kampione Evropët. Në shumë ka që futbolli e rrët është bërë dhe shumë skematik, dhe trajnjerat kërkën me imponu gjithmonë skemat e tyne me forcë tek lojtarët, duke ik individualitetit lojtarëve, duke shofim ma pak ke lojtarë me individualitetit me nisma tyne, gjithë që është skemë, dhe kjo dhej lojet nga i herbat shumë e bezdishme. Po shiko, adim që... Pra, me danë lojtarin ma të lirë, pra ti shifësha për këtë spajnës, dhe me thanë, në rrimet i bate dhe duke ndua dhe skemat, ndërsa trajnere e anglesë, dhe me thanë, një skemë, majtë i gjatë gjithë lojtë dhe i përshtatat e lojtarë skemës vetë. Pra, o du të qëndroni kësaj skeme për ma rezultatin, o nërshe nuk kena si të tërmë. A i përpunote për fazën defensive, se su modës të majnë nërshe? Jo, dakord, po edhe në lojnë atjera, po thamë Ardit. Su ka lujtë Anglia, nuk është ka bëjt një futbol nërëshe. Po i mungon kreativitetin, nuk ka kreativitet, është... Olti, përfitohë në Anglisë, u vunë në dispozicion shumë amaramense për shpërblime, për ekipin tërësi, për individ të veçanë, me konkretisht. Ju si ishë sportist, pa po edhe për Rudin edhe për vetë panelit tjetë, për Mërdoqin edhe Manin, sa ka ndikuar? Ka dhëndë një efekt, mobilizime? Nuk besoj që janë a financerat e këte lojtarë në këto nivele që i losin më tjetë. U forim shifra maramense. Unë po thëmë, shifra që i paguet trajnire anglisht është dikun të 5 milion e sa euro, nësa trajnire i... Pound. Pound, falë. Pound, nërsa trajneri i Spanjës ka 1 milion e sa. 1.5. 1.5 e sa, që nuk bërën diferencë. Lojtarët nuk bërën të pasur në ekipet kontare, lojtarët bërën të pasur në ekipet e klubeve kulosin. Dhe kjo loj krenarijet e ty në matë e vërlidhe, sepse thoshin fakt moment historik. Pra, këto do të ishit histori, nuk do të matën më nësa lekmoren, por që asodhen për Anglin, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Lëmë pas anë financiarë, por edhe për dy ditë pushim në shkallë komptare, pra u morë me shumë seriositet, me shumë fanatizëm. Po s'mjaftojnë, nuk mjaftojnë. U fuqështë e komptare në mesë. Nuk mjaftojnë, në është ta i konsumun e entuziasht për para. E banportin për para. E konsumun e entuziasht për para. Para se me e meritu. Futbol duhet me e meritu, më me na e gëzon. Shpesem të mos t'i kovë të dhe rogovata që të shme është pjesë futbolit anglesë. Tani duhet kuptosh që klubet anglese nuk dominohen ma nga pronartë anglesë. Arsyja pëse klubet anglese bëjnë diferencën dhe kanecat shumë për para është sepse kanë dominim absolut multinacionalitetet nërishme. Presidenti i klubit Rudit, si zëvendës president është italian? Jo, pronari i klubit Watfordit që ka i kroko është pronari Udinezës. Kështu që është italian, është familja Pozzo, një për familjeve matë pasuna në Itali. Mënyrë se si funksionojnë ato, nuk funksionojnë alla ingleshe. Ba me shku në klub, gjogja është spanisht, italisht, të më hanë gjogja është tjetër, është bot tjetër, e ke në Italinë mes Londres, kështu që, por përja po në thamë që Anglia ka shumë punë me bëmë e nërshu mentalitetin, ashtu që që kena dhe nga shqiptartës, dhe neve problem mentalitetin e kena shumë malë, kështu që ato kanë avantajin sepse kanë një ligë shumë të fortë, kanë mundësi me zgjallë futbolista në gjdo klub që mundën me lujtë nivele shumë të larta, por nuk arrinë me të nëzjarë skuadrë fituse. Kjo është problemi i tyne. Ani po flasim shumë për Anglinë, që Anglia në fakt dhe humi Europianin, po flasim për Spanjën, në cila në fakt shkelqeu 7 ndeshje, 7 fitore, kampione Europës. Pra dhe këto ndeshje u lakua shumë edhe emri pra i 17 vjeqarit Jamal. Pra një djelë është rri që... Unë më thëmë për Spanjën, dëse se do t'jene dhe dakord dhe paneli, politika që ka një federata spanjole ishte shumë e sukseshme me zgjallën e trajnjerit, sepse po të shohim politika që ka bo federata dhe strategia që ka një e këtë trajnjeri ishe shumë interesante, sepse trajnjeri spanjol
godi 60% lojtarëve i ka pas si të 19-shat, si të 21-shat. Të më thonë, ka njoft filozofinë e lojtarit, ka njoft karakterin e lojtarit, normalisht edhe ka met me, edhe me strategjinë e kombëtarës duke çarkullu top me të njëjtën lojë. Dhe kam përshtypjen, nuk e di, kam përshtypjen se do të jeni dakord edhe ju, është cilësi i suksesit në rrotuar trajneri. Përveç mos dhënë pjesa e lojtarëve që janë elementi bazë. Shikoj trajneri, unë mendoj që përveçse normalisht nuk kishte drejtuku në një klub të madh ose por kishte një lloj personaliteti dhe të transmetonte një lloj energjie të sigurie që ne jena më të fortë. Sepse ai kishte një karakter të jashtëzakonshëm. Për mendimin tim ishte lider i vërtet. Edhe kjo puna që ka bërë me grup mosha, besimi që i ka dhënë federata, nuk ja ka dhënë rastësisht, i ka pa disa cilësi e disa cilësitet e ky njeri, i cili sot u bë ndoshta trajneri më i rëndësishëm i Evropës për momentin. Por po të shikosh CV-n e tij, nuk ka statistika të jashtëzakonshme, nuk ka menaxhuar Realin e Madridit, Barcelonën, ka kanë shumë merit edhe për besimin që por, i dha Delosi 17-vjeçar. Kjo është strategjia. Është strategjia e futbollit spanjol. Kjo ka filluar që është në kohën e Johan Cruyffit kur ka shkuar në Barcelonë, ka sjell futbollin total, ato kanë filluar me vazhdu, me rrit, do më hanë me pas kreativitet, e kanë pas vazhdimësin me Guardiolen, pra spanjolët janë rrit shumë në kulturën e futbolit. Kanë nërtu një futbol fitimtar, shkollën e kanë që përëllon futbol lista nga matë në ryshmet, edhe sigurisht që kanë dy klubet mlaja, si Reali Madridit e Barcelona, cilët mos njëna tjetër është kampion e Evropës çdo vit, shtu që këtë bosh me një komp shumë të rëndësishëm në këte profesion janë të numër njëshi. Këndanemi pak sa edhe tek pozicioni i Ultion Lullit, jo në aspektin sportiv, por në cilësin e kryetarit të këshirit bashkjak. Si është përjetuar Europiani në ambjentet bashkjake, këshirin bashkjak në antarët, apo në betërsi. Në fanë dretë, nuk e se kena pas diskutimet tjela, por... Muj i Europianit apo i botërojt në gjdo institucion, në gjdo vend të botës, ndryshon edhe atë programin, strukturen... Po, kena kënë kujdesim që gjithmonë në takimet e mbledhet e komision, apo mbledhet e këshirit më smilan në ditë të cilët ka pas neshe... Sepse nëse lirin atë orë, nuk ka efektivitet... Nuk ka interes, qofë interes për ato që janë të ifot, qofë edhe për qytetarët që janë të interesu... Për asë fa keni pas informacion, ku bazohen me te për, ku ishin... Po janë të shumë kam... Ne kemi pasur, në shtrirja e tifozave prej përthuj se gjithë ekipet kërësore. Por besoj që ne nuk kena kontaktet të vazhdushme, ma teber komunikimit i kena në telefon, sepse për vetë organizim që i ka këshirë bashkjak, nuk është një strukturë permanente e bashkjak. Kryu bashkjaku, Venet Beci, për asa i keni njëri, me kje është tifoz? Me kje ka bërë tifo për posë Shqipërisë, sepse edhe organizimi i fanzones në sheshin për para bashkisë kishte efektin e durë. Neshen me Spajën e kemi njëk bashkë, tek fanzona, tek Shatervani, dhe besoj që emocionet kanë qenë për Shqipnin, dhe s'kena diskutu përse për këtë thash dhe në fillim, që unë jam përfshirë në këtë kampionat më atë për si tifos i Shqipnis, për ambasisht se gjithmonë simpatina kam pas për Hollandën, sepse ishte momenti veçante, përjetova të thash edhe kur ishim atje. Dhe normalisht këtë gjahë vazhdu me edhe me neshen në Spanjë duke besu që mund të arishim një rezultat që mund të nësilë të një loj shtyset ma përpara. Por gjithësësi, vlerë ishte për ne pjesëmarrja, vlerë ishte barazimi që imone, si edhe pretendimi për me vazhdu në një tur tjeder. Kështu që i besu që gjanët janë lidhona dhe pritshmerit vinë gjithmonë duke ushtu në raport me ekipin që ti ke përzemër dhe me lojna që e zhvillonë. Duke qëndruar sërishmi tek finalja malle që përfundoi për para pak çastës dhe Spanja është kampione e Europës, se regjia ka dhe tre foto që pasqyrojnë edhe tifozërin shqiptare dhe sidomos atë shkodrane në këtë finalet malle, janë dërguar përsosërisht për këtë emision, falë një tifozi shkodran të quhet Artur Pepa, i cili me dy të afërmit e tij, me dy dajet e tij, pra, a qërë në stadium dhe na i postoj dhe theksoj
që vetë për ju në mënyrë ekskluzive, pra janë ato që kanë shpalosur flamurin shqiptar, pikërisht rreth mbi 2 orë përpara, ja ky është flamuri dhe fotoja mbi 2 orë përpara fillimit të ndeshjes, ruti një flamur shqiptar, falë 3 shkodranëve. Kryesori në këto është një tifoz shumë i afërt, shumë i spikatur, Artur Pepa. Në këtë finale, pra, diçka do me thënë se. Sepse në fakt stadiumet gjermane kanë qenë kuqezi në turin e parë, kanë dominuar gjithçka, por edhe në finale. Ne kishim edhe i gazetarë shok tonin për bashkë që tha do të shkojmë finale, ne edhe mund të fitojmë Evropianin. Kush e di sa flamuj do të kishin kënë ku të kishim shku në finale. Por flamuj shqiptar mirë bënë që paraqitet aty, por ne kena punë të madhe me mbrit deri tek këto nivele. Është një malore aq e madhe sa që është e bukur kur merë pjesë kualifikohë si ta ultjohemi. Jo, fillimit duhen vërsuar. Dy pjesëmarri rallazi janë parathënje një pjesëmarri në botëror të shme. Parathënjet bota ka e cëpara gaci, Gjorgjia kualifikohet, Slovakia kualifikohet, Slovenia kualifikohet, edhe këto nuk flasin për flamur shumë, të flasin për rezultate. Kështu që neve na duhen rezultatet, se më nëna flamuri kështu ashtu balvitet, se s'ka ku shkon po balvit flamuri. Po të përqëndrona ne te puna, me arrit me bë hapin tjetër, kena mundësi që flamuri me e majtë sa ma gjatë, sepse unë ishën në Dortmund në eshen e parë. Flamuri ishte gjithë Dortmundi, makina me flamur, bërhoritje, gzim, lumëturi, por... Emocione, pa dhe sundim. Emocione tja zakonçme. Janë emoci golin minut parë me Italin, për mu ka kenë një emocion, stadiumi ka shpërthy një mënyrë, thuti si plazik bomba automike, por aje emocion u shu shpet, edhe e rëndësishma është me pas emocionin e gjatë gaci, duhet me punu shumë ma shumë për me mëritë, sepse ne mundësit i kena më rritë, por dhe neve që që thashtë në lenë pak mrapa mentaliteti, kultura, punës, mënyra se si organizojmë gjanat, sot jena ala, po atër njërë ekipit kontarë mduket, nuk është të konfirmume. E shfolur shumë për rinovimin e ti, po nuk e di cili është komendi juaj, se të ka pasur versionet nërshme. Këto janë për ato gjanat që ti duhet ti bish gjanave në kohë, para evropianit ti duhet ti ishe i sigurt se me këtë do të vazhdosh, dhe jo ta lesh minutën e fundit, sepse kjo krijon një hendek. Si pas që do t'ishte më mirë, sigur të konfirmoj të haneri për para? Sigurisht që do t'ishte më mirë që të vazhdo të projekti, sepse këtë haneri ka fillu projektin, realizoj një objektiv, tani me të të mu realizu objektivit tjetër. Dhe në qovë se këtë haneri bani mirë, në qënë evropian, atëherë këj ka mundësi të shumë se zëtë haneri tjetër për me punu, për me që ekipin botënor. Federata ka konfirmuar se e përqenë, për tashme është topi është në anën e Silvinjus. Po dakord, po Silvinjus ju la dhe një pashaport shqiptare, ju bë dhe një respekt i arsë zakonqen. Tani janë fut në loj, kush është fut në loj? është fut në loj manageri, është fut në loj parja. Ora financiare. Kështu që atëherë në qose ne duhet mu pasi opcion që në qose s'kam gja po përfundoj e po e prapë vazhdoj me Shqipëri, nuk është e bukur edhe në aspektin edhe këto futbolistat e ekipit kombëtar, këto e kanë të nevojshme me ditë kush do jetë trajneri tyne në shtator, se shtator i ardhi, edhe një muaj e gjysë fillojnë eliminatorët, por kjo është problem. E normalisht federatat e organizume nuk i lanë këto gjana me këto vonesa, me këto, sepse krijohet problem. Krijohet problem. Vështarut edhe ma lejt për trajnerat është pjesëmarrja në Europian, se vetë numri i ekipeve është 24, nësa për botonë është dikon 32, atëherë është ka friga, i thu. Po, normal se shumë ma lejt për më kualifiku për në Europian, sepse nëjështë ishte Europian i ku ishte me 16 skuadra, dhe nëjështë është me 24. Këtu vërtetohet kapaciteti i trajnerit. Për kuptëm të 24, i thujem dhe 8 skuadra ma tepër, për me plëcu 32 e kamiratit botnorë, që që vështësit janë, pa mërësisht dëshjes dhe pretendim, vështësit janë gjithë kënisht maja. Dhe për një trajner si Silvino, i cili nuk ka me eksperiencë shumë të male, pa marësi sukcese që ka arritë në Shqipnin, ja vështërson
pretendimin për me e kualifiku Shqipërinë dhe më duket ndoshta. Te grupi jonë kanë dalë 3 skuadra në eliminatorë, kështu që kanë shkuar në rol 3 skuadra. Po pastaj vet numri që është vetë. Numri është shtu shumë, kështu që të marrë parasysh lojën e Shqipërisë në Europian, si e shikoni Shqipërinë në botënor? Shqipëria ka me pas probleme, mendoj. Nuk ta ketë letë kualifikimin? Jo, jo, nuk ka ma të letë, s'ka si gjasë është e letë. Nuk ka me pas, unë shikoj që ka probleme dhe grupit, të shti. Ismaili, quhet Agja Ismailit, baba, jep jati, jep një deklarat në emën të birit, a kupton? Aty kërjo një problem. Ka probleme, ka pas probleme prap tjera me futbolista tjera që ka pas pak natsina. Menaxhimi këtu në situatave të për rëndësishëm, sepse ne jena pak egoista si komp, kena futbolista që janë të mirë, por kur vjen puna nuk arrin me pranu vendimet e trajnerit, edhe pastaj dalin këto problemet që në kërjojnë fështirësi. Për dhime që e ceket e të anën e pak nësis, do të ishtë një interes shkurtimisht edhe opinioni ju e për që është në broja, se ka pasur diskutime për dhe kunder, pak nësia, po... Shiko, unë kam kënë edhe jam për tifoz i brojës. Normalisht historinat kanë egzistu, ka pas probleme shumë plaja me trajnerin reja, ka kënë diçka personale. Sigurisht që gjithë e kena përjetu situatën që broja ishte në ato nivele shumë më i avancum se gjdo kush tjetër, por reja gjithmonë preferon të me e lanë stol, arritën me e lanë stol edhe në mes Londres ku shku me lujtë me Anglinë, jo në stol, po bildes në tribunë nuk e mojten asë në stol. Mënyra se si është menaxhu për mu, sigurisht që laj mund të kitë pas defektet e veta, ka pas laj problemet e tia, por kur ke një lojtar t'yne për masave, sigurisht duhet është rëndësishme me menaxhu ma me profesionalizm. Shumë gjana ne i kthejmë personale, dhe kur i kthejmë personale, pas taj në kryohen probleme. Unë mendoj që broja ka pas një damtim, ka pas një sezon jo të mirë vjetë, dhe sigurisht që edhe në forma ti në Evropian nështë të s'ka kënë ma e mira, por tani është momenti që broja me të regu vedin sezonin që vjenë dhe sa ma shpet që të sistemohet të një klub i cili ka me lanë minuta dhe neshje, ajo ka me kënë citush edhe rezultatet që e do t'japin këte sezon do t'jenë te për të rëndësishme për formen edhe ekipit kombëtar, se unë mendoj që është i vetmi futbolist si cili mundet me sulmu hapsiren, është që na qënë të porta ku nështarit ma shpetë se gjitho futbolist tjetër. Forma ti e mirë, rritë cilësin dhe vlerën e ekipit tonë komtar, ka që menojë. Ani besoj se shumë gjera u prejken dhe aty që thamë në hapit të misionit dhe të mbyllin për pjesën e Vazdis, besoj ta konsumojmë të shme? Apo keni disha të? Jo, ta një kartër. Pra, ju përmtuam që në hapit të misionit do të mbyllin edhe me minutajë jo shumë të gjatë, por një mendim të shpejt për ndeshin e partë të luajtur në Islandë, Valur Reykjavik Vazdia, barazim dramatik 2-2, pikisht barazimi erdi nga skuadra vendese në limitin e takimit në minutën e 9 shtes, probleme, diskutimit shumëta, unë kisha fatin të isha pjese delegacionit sportiv shkodran dhe paritoha emocionet veçanta, kemi disa pamjet të tifozeris shqiptare, ku me styre spikasin edhe shumë shkodran dhe vërjor të cilet kanë bështetur Vazdin me shumë pasion gjatë gjithë ndeshjes dhe du të apanojmë që ardit atmosfera ishte jashtë zakonshme në tribunin këti stadiumi ku tifozeria shkodrane nga minuta parë dhe në fund të ishte mbështetëse kërësore, jumë kote po i lëmë dhe pamjet nga regjia pikishtë. Ta mbjen të ftoft, gjoja e modzit, kanë kënë kjo tifozeri. Në të ndrejten, sepse nështë ka kënë optimizmi kësoj. Kjo moment e shënimi të golit të dytë nga Kevin Dodaj që është përthyre në festë. Super gol. Super gol. Super gol që ndezi atmosferë. Të ndërëdhen një loj individuale e Dodës, një goditje shumë e sakë, goditje shumë e burë.
Edhe me të thonë drejtën, jo vetëm këtu, po edhe ne që po e shifshim televizor, edhe ishim të entuziazuar të mund, por në shtato minutazhe që shtoi arbitri i dhonin pak mundësi kundërshtorit për me shënu, pavarësisht tek pjesa. Megjithatë, loja në pjesën e parë, mas gol, kur u bë goli i parë i ekipit Valur, sikur Vllaznia e shtoi pak, sikur USB. Goli i Krymit i dha krah edhe goli Doc në dha mundësi. Kishim tëra mundësit për me dalë përpara. Ju mos thoni se çka kanë ndodhur atje, ju keni kanë mbrën edhe nuk e di për më gjatë. Faktikisht nuk ka shumë informacione, nuk është parë diçka konkrete, por pas përfundimit të ndeshjes nga mediat vendase islandeze kanë folur për kërcënime nga kampi Kuqi Blu në drejtim të stafit, ndërkohë që është krejt e kundërta. Klubi Vllaznia në mënyrë zyrtare ka pranuar që nuk ka asnjë incident mes tyre dhe pares tjetër, por e vërteta Rudi sipas edhe vetë detyrimit të klubit është sepse janë ato pala vendese ka qenë provokative dhe ngacmuese për delegacionin sportiv shkodran edhe falë dhe kushteve të cilët nuk kanë qenë në mënyrë korrekte. Organizimi i ndeshjes nuk ka pasur shumë masa sigurie, nuk kanë qenë të ndarë tifozët e grupit tifozëve shqiptar me ato islandezë apo tribuna VIP ku gjendeshin edhe personat e drejtues të klubit Vllaznia. Nuk ka qenë mes tifozëve islandezë, as sa thuhet se dhe madje klubi Vllaznia pranon dhe konfirmon se ka prova konkrete që është goditur edhe presidenti i Vllaznisë zoti Alban Xhaferi, ndërkohë që është ushtruar edhe dhunë dhe presion me një shtyrje fizike brutale ndaj bashkëshortëve të tij, familjes së tij që kanë qenë në tribunë. Të gjitha këto klubi Vllaznia i ka grumbulluar në një paketë që do t'i paraqes në një seancë, sepse çështja ka shkuar deri në një seancë gjyqësore ku klubi islandez e gjitha kjo çfarë kjo rrëmuj pas ndeshjes dhe këto probleme dhe këto pretendime janë për një qëllim, që ndeshja e dytë të mos luhet në Loro Buriçi, sepse sipas palës islandeze nuk ka siguri jete për delegacionin dhe për drejtuesit dhe futbollistët islandezë. Por gjërat janë duke u shikuar, por duhet të zgjidhet shumë shpejt, sepse e njëjta po vjen dhe në orën 18 në Loro Buriçi me 18 korrik luhet, duhet luhet Vllaznia Valur. Ndërkohë, presidenti Alban Xhaferi ka deklaruar i bindur se nuk do të arrijnë qëllimit, edhe pse ka mbështetje jo pak edhe në institucionet e UEFA-s pala islandeze. Unë mendoj i herë që Valur nuk është Reali Madridit që të ketë atë forcë me pretendu për këtë lloj turit që do ketë probleme në një kohë që është vërtetuar që Shqipëria është vend i sigurt, edhe stadiumi Loro Buriçi plotëson gjitha kriteret për një ndeshje të nivelit të Conference League. Nuk besoj që do të ketë ndryshim, sepse nuk ka kohë të mjaftueshme dhe nuk ka fakte. Nëse faktet nuk ekzistojnë, që klubi Vllaznia ka bë një gjest antisportiv ose që nuk është fair me fair play në UEFA-s, mendoj që kjo është thjesht një imagjinat e islandezëve. Unë vjen edhe çudi sepse si mundet më godit ose më provoku një president i një klubit në një vend që është mik, që je mik në atë vend, nduket diçka që nuk shkon. Gjithnjë nga burimet që janë pranë presidentit, kjo goditje është bërë me qëllim flagrante për të provokuar, për të nxitur, për të bërë të dalë jashtë natyre Xhaferin që të kundërpërgjigjet personit tjetër që i nivelit lartë në klubin e Valur, dhe nëse do të realizohet një gjë e tillë do të kishte marrë për masa as pak normale, por gjaktësia, seriositeti dhe korrektesa e presidentit Xhaferi ka bërë që ai të mos kundërpërgjigjet, ka kërkuar sharrime për së goditur dhe madje gjithnjë thuhet se
personi që ka goditur i ka kërkuar me godit. Atëherë ka një provokim... Provokim i hapën. Provokim i hapën. Më vjen mirë që Gjaferi nuk është bërë viktime situatë, sepse në momentet veçanta njeriu mund të më reagu si mas instiktit që ka në atë moment, por ka rujt qëtësin dhe ka rujt profesionalizmin, ka tërgu kulturën dhe vlerat e ti, kështu që unë e shikoj që gjdo gja është në favor të vllaznis, nuk mendoj që duhet me pas në i panik ose në i situatë që nuk i shkon për shtatë... Jo, për momentin duhet panuar, panik ka, sepse pale i sandeze ka avancuar shumë me... Pa prova, si mundet me avancu? Gjdo gja është lidhën të këprova. Që ose nuk ke prova, unë nuk e kuptoj sepse ato futbolist, ato sportdas që kanë kënë stadium, ato kanë blej një bilet privatisht, nuk e kanë blej në përmjet klubit Vllaznia. Që ose kanë shku në stadium, ka kënë veshgu si UEFA, sigurisht që është detyra ti me pa kushtet e sigurisht të stadiumit. Unë nuk e di se që ka nëllë, se s'po kuptoj. Gatës, me që parashtroni, rëtë kishe t'i që, me që parashtrujt ju, unë e shofë probleme ma të evër të këmasat organizimit e ekipi i Valurit, sepse vetë tifozëria, nuk është një tifozëri e cila është ndame nga pjesa tjetër, gjithë tifozëria është vendosë në tribunin qëndore. Mund të kalkuloje nga tifozëria shqiptare në tribunin VIP, në kranë, pa asë një pjesë ndare. Dhe këllë problemi qëndon gjithë mund të kënyra organizimit dhe nëshës. Dhe një sërën tjetër, ma dje nuk ka, edhe pse pala shqiptare, klubi Vllaznia ka kërkuar një kondigjent biletash për personat interesuar që kishin ardhur edhe nga Anglia për të ndjekur Vllaznin, nuk është dhën asë një bilet, po gjithë shka shqitur online dhe shqitur në mënyrë të shkujdesme pa ndarë ato tribunat përkase. Më vlerësu qëndrimi i presidentit Gjaferi në lidhje me këtë provokim, besoj që neshja dytë dhe rezultati ka me folë ma mire dhe ka me nuk zdo gja. Shpresojmë që Vllaznia të arrinë objektivin për ta kalu turin dhe për të vazhdu më në... Në këtë aspekt, Rudi është informuar dhe nga përvoja e ti, pra bëhet fjallës gjithë kjo rëmuja, po kjo provokim, që i pas pales Shkodrane, është gjithë një ngulmojt të mos zhvillot ndeshja në Shkodrë, sepse pale e sandeze e konsideron shumë problematikit anën e temperaturë, sepse unë i përvetua vetë që isha në Islandë, ishën me temperatura 6, 7, 8 gradë, ku luhi ndeshja dhe në qytet, ndërkohë tu do të balafaqohen me temperatura mbi 20 gradë. Dhe në këtë aspekt ka të këmgullin që të zhvendoset diku tjetë ndeshja. Unë këtu flasim, këtu flitet për nivele profesionale, është kompeticion i UEFA-s, një futbolist profesionist ose një skuadë profesioniste nuk mundet me zgjell, unë du me kanë një ambjent të frest për me lujtë futbol. Futboli luhet në balë, luhet në shi, në borë. Rëtë kapitani për në Arabi Saudite, më që temperaturët është... Shtu që ajo pretendimet e tyne dhe imaginatat e tyne janë thjesht pretendimet dhe imaginatat... Dhe nështë të balafaquar me tifozërin e Loro Borigi. Ato kanë, po qartë tifozërit, ato s'kishin tifozër dhe aty në stadium tyne më duket. Ato në që se kanë... Dy gjojnë e janë, dhe me thonë, ne e shë aksidenti ka nëllë në stadiumin Nislon, edhe në stadiumin Shkodës nuk ka asë një herë incidente që ka pas rezik për një zhvillim në eshe, dhe kështu që nuk kanë si mu anullu në eshe, mas mu në bërë në Shkodë. Po është i certifikumë se dhe në Shkodë. Për qështje... Provokime, kërcenime dhe kërkesat vazhdushme janë pikisht për provokimet. Bënë sot dënë, si ka mundësi, sepse është në kanonë në stadiumin e tynë, së kanonë stadiumin e Shkodë. Po të shkojnë sot dënë, e nuk mundët me zhjitha si qanë. Ajo kanonë në stadiumin e tynë. Janë masët që ato është me marë ata për mu neshim. Janë masët e ekipit Vllaznis ose ekipit Vllaznis. Shuqi, unë me nëshin nuk ka me pas përvërsi se mund të kënë bëhatë madhe, për nuk ka me pas probleme. Kusë për neshin që do të zhvillohen Shkodë se përkohen pretendime ata se ka temperaturët larta. Kja është që është logike, se në në njërë. Në kështë e kanë shprehur publikisht, po... Kjo është diçka që mendohet. Në zë, kjo logikë. Oke, se kuptohet. Për diçka që komendohet. Me zëllatë përposë gjithë farët që është e komentuar. Zëtë është edhe për futbolistat e Vllaznisë. Këtë ka me kanë edhe për tifozët.
sepse vetë për Jula është e nxehtë. Pastaj ne nuk zgjell valuri se ku do luhet ndeshja, sepse nuk I përshtatet situatës të tyre. Dhe as orari nuk ka drejt të zgjellë. Po sigurisht. Kjo është orarin 18 në fakt. Kjo është një kompeticion që e organizon UEFA. UEFA është organizatorja. Gjithë pjesëtarët që marrin pjesë janë në urnat e UEFA-s. Për me shku çështja në UEFA, në gjyqje, duhet me kenë një çështje jashtëzakonshme. Po këtu edhe këto incidente nuk është se krijojnë nëse dikush ka hall diçka në stadium, ose ka bë një gest të papëlqyeshëm. Në futbol të gjana. Përgjendimet e tyre janë që një person nga para shqiptarit ka kushtuar me jetë një person të stafit të tyre, por gjithsesi në deklaratën zyrtare të klubit Vaznia dhe vetë Zoti Xhaferi ka garantuar që ndeshja krimit do të jetë një fair play vërtet, masa normale, ekstra organizimi, lojë korrekte, por besim të kualifikimin, sepse finale aty është. Në Bosnjë lutje Ignatia dhe po të thirje shumë më të mëdha dhe shumë problematike, dhe nuk po të një problem, vazhdoj loja, nuk ishte një, që edhe mu në loja nuk ishte një qudi. Në aspekt në sportin e rodi, 2-2 në Reykjavik, Valur Vaznia 2-2, është afro kualifikimin, sepse po bëhen projekte për ndeshjen e arshme, një shpada skoceze, atje ku... Sigurisht, në që se kalon... është pranëve banesës të uaj. Doan kuna atë Saint-Mer. Saint-Mer është një skuadër Glasgow-t. Skuadër, jo me në një cisi tjera zakonqme, por në aspekt në fizik janë shumë mirë. Por me valurin, ka me ken një neshe e fështirë. Unë shikoj edhe ju, nërë se si interpretove, thënë pjesën e parë, ato kishin shënun gol, kishin dytër mundësi tjera, dhe kalu në avantash. Për para emisionit, kishin e filluan mirë, ushtuar në presion, dhe mund të shkote edhe 2-0. Lato kanë pretendimet e tyne, sepse Lato janë skuadër që janë në këty niveleve, unë menoj që ka me ken neshe e hapun. Duhet kujdes, duhet me pas edhe fatin, duhet me shënu edhe gol këtu, sepse duhet me fitu në eshin me dohe mos me shënu gol. Në që ose jena të kujdeshëm dhe nuk pësojmë, sigurisht që kena mundësi, por në që ose pësojmë dy gola dhe kena kryu, kundërshtari ka kryu edhe rastet tjera, të regon që mërojtja ka probleme, nuk ka stabilitetin e duhun, sepse dhe me dy mungesat që kip, me dy lojtarët që t'janë largu, si Hakaj e si Smiley, kanë kanë lojtarët nështë amatë cilësor që ka pas Vllaznia sezonin e kalum, dhe nuk është e letë me zëvëncu dy lojtarët tjelë. Kështu që unë shikoj që edhe në mes fush ka spostime, ka ofrime lojtarësht, nuk e di cësia ty në është ma mirë sa ato e Alivodës, i cili nuk e shikoj që është pjesë e formacionit në të momente. Por gjithësësi, është të rënjeri ka marë përsi për mesial 3-4 lojtarë të ri dhe shpresoj që t'japin rezultatet. Por në këte kompeticion edhe skuadrat ku nështarë bajnë logaritet t'yne dhe kanë analizu shumë mirë edhe Vllaznin dhe në neshja tjetër do t'jetë. Kjo është edhe lojë psikologjike, kjo që po bajnë këto të valurit. Unë e shikoj që këto dojnë me e fut qeshtjen, me hum përqenërimin ne si skuadër, edhe ato vinë, sepse janë edhe lojnat e fjalve. Lojnat e fjalve futën, Mourinho gjithë jetën e vetë ka ba lojna fjalës, ka spustu vëmenjen, ka hum përqenërimin e kundërshtarit me dalë të rezultati. Kështu që kundërshtari mundet me ba gjithdo gjapë, për me të humë për qëndërimin. Kështu që Vllaznia duhet me najtë e qetë, sepse nuk ka gabu, nuk kanë ba gjeste antisportive, dhe ato duhet mu për qëndëru maksimalisht të këneshja, se për nërëshet kanë me pas fështirë. Në lidhje me ekipin e Vllaznis, Kraneri Përdarisi dha besim në pjesën e dytë të rjute Kevin Dodaj, dhe me njëherë, vetëm 2-3 minuta loj me fushë dhe shënoj një super gol. Mendoni që është një zbulim, e kemi thënë dhe me herit, po bindë me lojnë e ti. Unë besoj që
Nëse trajnerët që vinë një kanë një strategji sepse Vllaznia ka prodhon vazhdimisht, akademia prodhon vazhdimisht lojtarë. Nëse do një kanë një strategji që lojtarët të tillë, Rudi e përmendi Rena Livodën, Kevinin përmend ju, po lojtarë të tjerë të cilët duhet me kanë projekt afatgjat I Vllaznis, besoj që kanë me tregu vlerat e tyre dhe Vllaznia ka me kanë shumë më suksesshme. Të rejat vinë me I qëllim të saktum dhe sjellin lojtarë të cilët I përshtaten skemave tyre, por që një mënyrë një tjetër për te suksesit dëmtojnë edhe cilësin ose pretendimin e lojtarëve të Vllaznisë dhe akademisë së Vllaznisë, të cilët një mënyrë një tjetër janë pjesë shumë e rëndësishme. Jemi këtë drejt në dhe shkurtimisht me Arditin edhe me Mondin dhe me Rudin, dy golet ishin model, qoftë ai me kokë I pari me krymin, por që do mos supergoli I Kevin Dodajt se ju keni pasur sportistuaj në Mondin. Jo, gëtëse, mu më bëha qefi në mërështë se për lojtarë që e ri që edhe marrin minuta, po ashtu edhe po shinojnë, sepse marrin noshtë atë e spundun që me avancu dhe ma për para dhe me marrë një besim për me lujtë. Dhe në mërështë që më bëha qefi, por duhet shumë punë, sepse nuk arri e shdo gjo vetëm thjeshtë për me fillu. Për me lujtë sport, për duhet shumë punë për me rritë majet edhe me vazhdu të punë sa ma shumë që me shku aty ku duhet, sepse kanë mundësi, edhe na e kena shpejë shumë herë, sepse e dim se kanë futbol në kam edhe mundën me ecë, por këto gjatë duhet me pas kujdes, sepse menaxhimi jo I mirë, masa ne mundët me pru gjanat që jekshu që duhet mu përqenëru shumë të sporti, e dim që sporti është sakrificë, dhe përste edhe gëzim shu që unë shpesoj që Vllaznia të vazhdojnë, të aktivizojnë lojtarët tri, sepse ka, edhe mundën me ba dhe ma mirë se në është disa lojtarë që mundën dhe ma atë mërë. Ardi, të regusit janë pozitiv për Dodaj? Ja, normal. Normal që janë të regusit janë pozitiv, edhe në ishën e fundit kampionatit dhe ishën e gollë që I la edhe pikë dhe Vllaznis. Me gjithatë du me thonë për në ishën me valurin, ishte për Vllaznin ishte test shumë I mirë për ekipin, për të po gjendën e ekipës, sepse për ne ishte ndeshja e parë dhe me blemit që I kanë bë, edhe duke di që Valuri është në 15 javë që letë në kampionat, dhe është në vendin e dytë për momentin në kampionatin islandez. Të thëmë drejten, në ndeshin, pavarësisht me gabimet që trajneri do t'i ka pa, normale, prumit e reja, thamë se kanë bëhat diferencen me svush. Normalisht që edhe Alivoda është një prej atyne që se një mëdhët lojtarë të klosin. Normal edhe Alivoda është pjesë offer ekipit dhe nështë edhe spostimet e lojtarëve, sepse pa me mërojtin e majtë, që nuk është për mërojtin e majtë, më në është qenër e majtë, por edhe me svushori Karamanovici që lujti winger, normalisht që e ka lujtë dheq dhe me saksine pasëve të ti, nështë është një ogur I mirë për Vllaznin, sepse në ka më mungë këllujtarë. Me gjitha të thash, ishte testi parë I Vllaznis, edhe dhe thëmë që në Shkodër dhe të marrë rezultat pozitiv. Po të më interesën, shkurtimisht të opinionë ju e për Kevin Dodaj, si e shikon në aspekt teknik këtë start të ti dhe të ardhën e ti? Shiko, unë jam atë që thotë Tjoni që Vllaznia duhet me pas projekte teknike për këto djem të ri. Edhe deri të shtip për mendimin tem, jo vetëm Vllaznia, po asnjë klub shqiptar nuk arrin me nërtu strategji tila që këto lojtartë që kanë disa cilësi, si që është Kevin Doda, flasë edhe për Kevin, si që është Rani, si që mund të ketë djem të ri tjerë me cilësi, sepse gjdo gjanë futbol është ose në sport është cilësia, pra kualiteti. Që ose ke kualitetin dhe nërton mentalitetin e punës ke shumë mundësi ma rritë nëltë, por gjë bëhet me një strategji. Duhet njerës që me punu që kualitetit me ilan formën, me nërtu dhe me bë produkt vlefshën, dhe jo me shku me investu shumë pare, si që investohen, mas sezonit shumë futbolista afrohen, që mund të kenë vlera që mund të arrisin si si në lojsh shumë pak, ose as pak, po prap ato largohen me I qantë me pare dhe produkti jotë të metë stok në shpi. Unë mendoj që Doda ka cilësi shumë mira, përqenë edhe mentaliteti ti, e kam taku një dy herë, ja kam bëhë dy të rëpytje të aspektit të punës,
sepse shumë e rëndësishme, a e kanë dëshirë punën djemë të ri. Dhe në këte zanat këtë bësh shumë me sakrifikimin e fërmarjes. Ky zanat është shumë i fështirë, për me mërit në nivellet e këtyne evropianve, duhet me sakrifiku fërmarjen deri në maksimumin e maksimumit. Kjo është pyetja, a kanë me vazhdu me punu, a kanë me vazhdu me punu në ato mangësi që kanë, sepse janë gjithë talentat që ka Shqipëria, që mund të ketë shumë, kanë defekte, sepse dhe vetë shkolla shqiptare e futbolit e këtyne 30 viteve, ka pësu ranje, mendoj unë, ka pësu ranje dhe nuk e ka seriozitetin si që ka pasë. Por gjithsesi, këto djemë të ri kanë mundësi me mritë gjanat mira, por duhet me kenë shumë serioz, shumë disiplinum, edhe duhet me fokusu maksimalisht të ky zanat dhe me punu për zanatin, se zanatin nuk kam me punu për to. Kështu që Kevin Doda ka me ba mirë, në që ose mës këti golit, e ka me shku me fjetë, e mu qu me i plan të ri për me mriti sukses tjetër. Në që ose ka me vazhdu dhe më hanë me punu, edhe me besu të vedi, sigurisht që edhe besimi jëdhë dhanë, ka me arrit me bale gola tjerë dhe mund tjetë në një, dy sezonet e arshme, mund tjetë një lojtar shumë i rëndësishëm ekipit Vllaznis, po pse jo Lemanelt. Edhe nivele kombëtare. Të gjeni një Shkodër për të ndjekur ndeshin Vllaznia Valor? Mendoj, në qofë se ju mund të më siguroni një bilet. ose Xhaferi dhe stafin ti janë ekstra, jo, vendi ju e shkon. Unë kam e Lol Tjonin që ndoshta ma gjanë një bilet. Por edhe për ndeshin e turit e dytë, me shpresën e kualifikimit në Skoci. Rudi, ka pak të në 3 vjetë, që çdo sportist i është dhënë karta për me i me ma kanë dhënë edhe mu vjetë ma kanë dhënë një kartë në shëzore. Rudi, sepse vendi ti është i posaçëm dhe i mirë pritur, direkt nga presidenti Xhaferi. Jam i sigur që presidenti Xhaferi ka me ma gjetë i hapsin. Ose të bërgoni shpistane. Sepse për postit tjerave, Rudi Vata i dytë Vllaznis, si të mos për neshën e turit dytë. Për bira. Për bashkë patës e skosese. Mirë këtu të nëruar shikus, dhe të japë në fund këti emisioni për sonte, që është i fundi në kuadrin ciklit Europiane 2024, kemi që një muaj më radhë, me Anin, me kolegin tjetër Martina Cerecin, me Marinella Matin, me kolegit tanë të teknikës, kemi përruar me të në shumëta dhe të shmesh momentit të mbyllim. Një muaj mbushur me emocion, ashtu si që dhe Gaspar i tha, duke theksuar shumë ato që Arditi thot është do emision, pra ku puna grupit ishte shumë e fëqishme, le quaj. Puna grupit që dha edhe një shtyrës një përvoj me shumë se të tjela evente, duke pas prashtyrë që kemi edhe botërorin për para, për të tjera në gjari, të jenë pjesë e grupit, Arditi, pjesë e punës e grupit. Kam drejtën ishte knaci për një muaj bashkëpunimi me ju. Falenderoj gjithë pjesë marsit, normalisht edhe mikun të mundin, ishte knaci edhe personët e për panelin, ishte knaci edhe nërë, dhe si për profesorin, ashtu edhe për profesor Rudin, ishte knaci edhe është mësim edhe për ne, sepse janë gjonat vyme edhe bleme që leshme që në duhet. Fodër edhe në emer të mundit apo fa? Fodër për veti, po edhe për mundit. Mundit ka shkuar ora. Me bërë për shtypje sepse gjatë, shkur të bishtë të gjia, ju kërë për ndjesë, gjatë emisionëve shpesherë kemi të rejtuar zërë juaj volumit a qenë i ullët. E provovët i sa i ullët ishte, ku ishe me Islanda. Por në njëve në direkte që unë pata nga Islanda, në studion të ku ishte emisioni. Në gjove mirë. I dëgjova krejt pasër, pra dhe kërë për ndjesë, sepse në transmitim zërë i ka qenë, volumit ka qenë okej. Jo, gaci, unë dhe me thani ishte në eksperiencë e parë për dhe me thani 3-1 muaj në studio, sepse ne si në mësup edhe dini shumë mija dhe vetë, por falem nërës me pështetjen duje dhe normalisht edhe të televizionit edhe normalisht mendoj që ja kena dalë dhe i diku edhe kështu që shumë falem nërës edhe në gjithë. A që sa të një pasur kontakt dhe qytetë, si ka qenë opinionit, sepse pa tjetër ju ju kanë kontaktuar njëzë që përkene qenë opinioni normalisht ka qenë i mirë dhe gjoja më kërësore më menë që kena bo është se
ti këtë rolë ke mënua dhe ke zgjallë njerëzit të duan që ke thirrë këtu edhe mendoj që një emision i mirë duhet me edhe me njerëzit që zgjallë sepse ke zgjallë figura të artit edhe të sportit që ja vlen më pa në televizor. Nga shëtime. Kjo ndoshta ishte gjaja më e mirë sepse duhet me vlerësu me bën një punë mirë duhet me vlerësu edhe gjërat që bën. Atë pa tjetër falenderoj pra edhe Rodi Vatën, që ishte pjesë e këtij emisioni, po ashtu edhe Otion Lulin, dy figura sportive, por që është i kave, falni një tjetër funksion që i kryetare këshillit e bashkiak. Falenderoj Gac për emisionin, do të falenderoj RTS Shkodrën për këtë molim një mujor që i ka bërë këtij eventi, dhe shpresoj që edhe eventet të tjera, sepse ne jena të prak të fillimit e Olimpiadës të Parisit 2024, që fillon me datën 26 korrik, dhe me datën 11 gusht, do të konkurrojnë, po është pjesëmarrës, që besoj që do të ketë një hapësina në emisionin të tyre, ta mbuloni edhe këtë event, sepse për cilë shumë më që në shmatë e për që do të ketë interes edhe për vetë pjesëmarrësit. Me që vlerëso edhe emisionin, Tërahat stafit, drejtues këtu në këtë emision, se bashku me kolegën time, pra si stash me heret, Ani Camaj, Martina Seresit, Marilja Matin, Merit Veçan ka edhe drejtori i televizionit jetë mishkuza, i cili ka qenë inisiatori kryesor dhe mbështetësi kryesor për realizimin e këtij emisioni, që ka qenë i vetmi me të gjitha stacionet televizive rajonale të RTS, ka qenë i vetmi stacion RTS Shkodër se ka transmituar Europianin në çdo nat drejt për drejt. Natyrisht, pa ndihmën e teknikës, të kryeteknikut Valmir Hysa, të përgjegjësit të transmitimit Nino Jakova, kolegët e teknikës Ensar Basha dhe Florian Gjordani së bashku me Fation Brocin, nuk mund të realizuar, prandaj edhe për kolegët e teknikës për shëndetjet dhe vlerësimet më të mira për punën e tyre cilësore. Nuk po zgjatem më, e mbyllim këtu sepse ka shkuar jo pak. Natën e mirë, Spanja kampione, takohemi në të tjera vende sportive. Shpresojmë në një kualifikim të vazhdimisht të mbrëmë përballë ekipit Valor të Islandës dhe për të shijuar pastaj emocionet e ballafaqimit me skuadrën skoceze, atje ku Rudi Vata do të jetë një mbështetës i vazhdimisht për ta kaluar edhe këtë tur. Natën e mirë. Faleminderit dhe natën e mirë.